Stivi, përshëndetje. Po marrë shkas të flas pak për ty që nga fëmijëria jote. Ti kishe një talentuar për të kënduar, ke studiuar 9 vite në piano, e më vonë je diplomuar në instrumentin e kontrabasit, por sot ti je një këngëtar i mirëfill, i mirë njohur, gjë e cila edhe instrumentet të kanë ndihmuar të bësh ky që je sot. Pra asgjë nuk ka shkuar dëm. Ne si prindër jemi krenar për ty. Falë Zotit nuk na ke krijuar probleme dhe të urojmë nga zemra bekime e mbarësi familjarisht. Faleminderit babait të Stivit për këtë mesazh. Po dhe Steve vogën me qajtë. Se s'ka qajt kur në kamera. Sa vite u bëm bashkë, unë se kam pa njerë të qajtë Stevin. Unë edhe e kom qunaj tek lot. Tek lot se u bëm. Si bërini qetërin që të isa t'i viralla. Jam dhe aqë mbyllur edhe kur qaj mundohem t'jem vetëm. Ama besoj këto janë lot krenarie dhe gëzimi.